Përshëndetje miq dhe po takohemi sërish këtë të shtunë pra me kuzhinën tonë. Emisioni Kuzhina Jon. Kësaj here do ta realizojmë pak më ndryshe, pra s'kemi shkuar për në një shtëpi, por kemi ardhur në një festë, pra është festa e buzëmit. Me që janë festat katolike, pra tashmë dhe është Krishtlindja, kemi ardhur për të ndarë bashkë me juve recetat dhe gatimet me rastin e Krishtlindjeve, pra me festën e buzëmit. Jemi këtu në Zymt Hasit dhe është organizuar një festë për herë të parë, cila synon të bëhet tashmë tradicionale dhe ku do të gatuhen të gjitha ato ushqime të cilat feja katolike, pra të krishterët, i hajnë dhe i përdorin e i gatuajnë për natën e Krishtlindjeve. Pra, do t'i shohim në vazhdim bukën e buzmit dhe po ashtu do t'i ta shohim dhe pitet që i gatuajnë me kunguj, me arra dhe me lakra. Pra, miqtë mi, kjo është organizuar nga ansambli etnokulturor Katerina Jusipi dhe gratë këti ansambli kanë vendosur për të gatuar dhe për të ndarë recetat bashkë me neve. Jemi pra në një ambient festiv, unë ju uroj të gjithve që të kaloni qaset këndshme të shihni se si festohet dhe si gatuhet për festën e buzëmit. Dëshamir të arti dhe të shikimis kulturore. Mirë se keni arë në edicionin e parë Festa e Buzmit. Jemi bë bashkë pikërish në ditën e sotme, ditë që njëhet si nata më e gjatë e vitit, që në terma shkencore njëhet si solstice e dimrore, që në popullin tonë shqiptar, si kurse edhe shumë popujt e tjerë, kjo natë është e shënuar me praktika rituale të ndryshme. Rituali kësaj nate njihet si riti i buzmit, një fest agraro-bujqësore që shënon kthimin e motit mbar, kthimin kastina e verës. Këtë ritual të lashtë, ansambli etnokulturor Katarina Josipi ka vendosur të prezantoj si një ngjarje kulturore, të shoqëruara dhe me aktivitetet të tjera, si që është shpalosur në programë. Që keni pas rastin me i pa në rrjetet sociale, në broshura dhe ko pas kohë do të shfaqen edhe në projektor. Përshëndetje për Bashkë Vendas dhe ju shoqërisht që keni ardhur për mirëgatës. Ju falenderoj që keni gjetë kohë dhe po ndani me neve këtë natë të ftohtë për ta shënuar një ritual që na kena vendosur me e sjellë një praktikë pak më afër qytetarëve dhe të njihet pak më shumë prej të tjerëve. Po ashtu i falenderoj edhe mediat që kanë ardhur me na përcjellën në këngjarje. Katarina Josipi si ansambël është një prej ansambëve që vetë mirët me rituale dhe praktikon ritualin. Zakonisht kur kemi pas rastin me paraqit në për festivalet ndryshme këtë ritual, shumë pak e ka njohë dhe përthuaj se disa për tyra dhe nuk kanë dëgju fare, për trive sidomos, se qka është realisht festa buzmit apo rituali buzmit. Andaj e kemi pas të arsyshme që na me sjellën këtë formë, në këtë praktikë, që me unë njoft përshkak që edhe kam edhe popuj tjerë, për përshkak të specifikave që i kemi një si popuj dhe që si një rrit që është në zhdukje dhe në harres me siel në afër publikut. Shpesoj që keni me kalu mirë edhe kemi me pas qka me po edhe qka edhe për pjesës e ushqimeve tradicionale edhe për pjesës e ritualit. I faleminderit. Thank you.
studente, profesora, institut, të gjithë aktivist. Pra, ashtu si që bërë emrejë dhe Katarina, jemi të shtu të i bo gatimet. Në dini se për festat e më dhasi që janë kërshëndilet apo kërshëndilet, gatimet janë pak më të veçanta. Por dhe zgjasin shumë, se si fillojnë të gatime, dhe si bohën nga dal dhe të lasin me kratë të që i kemi me zonjat. Po fillojnë, mas e ka fillu zonja Liza Kërgjeraj me bukën e buzmi, si e dhemi në klapë, po kulashin e buzmi, do të të regoj ka dal dalë që shqitën, që shqitën, se cila do të presoj njëna tjetën, urnë. Unë e majspore kam nisen, kemi si të milin, e kam qitujt, krypen, sodere buzë, edhe kam niste të gatu të nxesh. Majspore i bot buka bosmet edhe da kolesh të vaqele pojnë. Ato i shkojmë, si që shëkimi traditën e jonë edhe në fitore, edhe me kryqa i pojmë, edhe i qesëm qëra me pjeku. U dalën kulaci buzmit, buka buzin e ta dvajzit, fak spigajë? Kja dalën se buka buzmit e shkrujmë atë që është ma modhe edhe ata dvajzit të din ju shkepëm fmire, misafirve, matë ngate që kemi edhe një ju qojmë. A kja buka buzmit dalën se kina me ku të qesu buzmit me djegë atë, kja dalën që e thejmë me dorë, e zdoën tarë e morëm këjtru si pra detë, e ojë. Edhe me smromi, ja qesëm pak bosnit aty, edhe qesëm grunë, kalamaq, këtë të nga pritës aty. Unë si ma vjetër pak e kom zi pasullin, dohet për natë madhe, pasullin, edhe petet, mi duhet me rëndit të petet, pak me harra, me kungëllë, me jo thachme që thëjmë na, jo përbliqme, me harra, me kungë dhe me laknat për zhitëne. Lakna, që ku i kina laknat atë, janë njësha. Ranë peta, ranë lakna, edhe harët. Edhe harët janë të vlura këto me uje. To janë harët, i paloj me ranë e ranë këto, e i qesëm në tipsin. A dhe kështu që i kryet, do të me pjekë masanaj. Është karakteristikë se këto brumin, magjatorja e ndreqë, ndërsa zoja i shpisë, për shemëllë, si të të arrozë në këtë moment, i regullën krejtë të gjonat, kalnit e qëto, shka janë. Kjo magjatore që ju thejmë ne, krejtë edhe nukset e reja, i bojnë qka i punojnë. Edhe këto e gatujnë brumin, edhe petat edhe krejtë. Kulacin e bosmit, grunin, gjatin, një qirja dhe i zonë bosmit. Ashtu kina pas tradite e ramë, gjithmoni, shala e grunë dhe pas e masë. Edhe pak të gruri, ndimojnë. Të gruri, kërëzijet, gjyëzit për para brigaditet, lejnë një rjenë të madhe. Këtu brigaditet ashtë gruri që kena me përdorë për buzmin dhe për njëzë. Qesim grunë, lëngë arëme me ta, pak 2-3 kokra kalamaq, pasullë, zi, gjitha për e tjetët, po. Tërki të saonin, që, po, mundi me një sru, ta shekë nuk pikim, të ka që shpega ditë, të darot, hajt, të darot, si të kemi. Hajt, që të grunin? Grunin. Hajt, dhe për shumat e për shumë vjetë. Për shumat. Ishala në falë zoti bërëqitin, prishti gjithë mund. Bërët më të brezini, e tonëve të ranë. Nesrit ta e runë, kur ta qeshëm bosmi në krytë kri dite, du të mja qitë edhe këta pak, bëjmë gocë e ka rritë, e ndirë shpisë në fillim, edhe këta pak, e smërami e qeshëm më një ramë të lisit, të drunit, jashtë, edhe ja qeshëm pak grunë, e pak bërëqetë të kreçken, kulacin vërtit të majspari, edhe pak grunë, e qaj djatë që e këna qitë në natë madhe, ja shkepëm bosmit, ko ta qesëm kërë 3 dite e ta. Edhe grunin pak ja qesëm. Para 3 dite e kom, dhe më thanë,
zakonisht to zihen me eshnat e kombëve të lupës vriqita. Lupës vriqita shkakan prej për pasterën. Edhe i rujmë to edhe i zim. Që këto zihen. Edhe i lanë tërë natën në ujë për miura të shkakan. Mishi. Dhe më thonë gjakua të tukë i të shkakan, të tukë dhe të rinë shkakan. Edhe i lanë tërë natën dhe një nesek i kapëm i zim. Ju deri langin e parë. Edhe këqyri deri sa ju pastrohen mirë, atyre i zime i qesëm kryp edhe i zi gjithë ditën i zimin i temperaturë të altë. Kështu që i marëm, dikur i hekom eshnat edhe i kulloj. Tërhani zakonisht është punu gjatë verës, është tërë, tani me përdojrë gjatë ditit. Ma te për mësafirë se është kënë koha se s'kanë pas me hangër njerëzit. Atë, për bile ma shumë i kanë rujtë për mësafirë. Tërhani gjatë verës. Me mili bardë, mil, me edhe me vu. Milin? Pa edhe me tamël punohet, tani në gjyzirë ka disa procedura. Me hemerat gjyzyri, thojmë, ka një pjesë brumi, edhe im shënë aty, ato dalin këtë kokra. Krita të kokra duhet mi qiten më tërë, me një qarshaft të bardhë, dje njësa tërë të mira, jo, edhe gjatë dimit më të përdoret. Ushqim tradicional që punohet verës, por që ju ruhet gjatë ditën. Që ruhet gjatë dimit. Edhe e stërpiku, este të stërpike e të pikë, të edhe e shpoj mas më frunja në muqukurja e shpoj. Liza tashi duke pje kulaqin, apo? Kulaqin e... Po, bukën e busmet. Bukën e busmet. Bust, po. Po, e pam që vizatove kryqat në buk, apo? Po. Edhe sa, a ka numër caktum, apo sa është buka varsisht e madhe është vizatën? Ja, në kja bukën e bojmë si për qefa, din që duhet më sos për njeri.
Ma tutje a din nesit mas. A, do më thonë duhet pa, vetëm sa kret sa antara din. E dojmë që se kemi bukur e vogël që i dojmë kashore, jo i atë vogëlle, po. Në më thënë, madhësia bukës nuk ka rëndësi sa është e madhe, sa është e vogël, po me rëndësi është për gjithë antarë të familjes me provu. Antarë me kërkuen, po, që o nota madhe. Edhe deri sa të digjet druri i busmit, duhet edhe mu pjek buka, apo s'ka në bëjmë të dyja një ramit? Jo, në e kimi qitë para, bukën, se më kone pjek në buka busmit, kur të putët busmi, e morëm ata bosmin që ja bojmë kryqen, e ja qesëm tani atë bukën, nitro bukën, nitro djathe, pasole, kalamache, këtë njëllët e jetës e janë. Mirë, këto gjitha ushimet që i bani për këtë fest, jo i bani një ditë për para Krishtlindjeve, apo? Do më thënë, me 24 janë të gatshme të gjitha... E me 24, ka o nota festës, po. Këto kryti bojmë që tu për notë festës, që janë nota festës për bosëm. Pa. Ani nesë e tonë tradit tjetër, adhe në që më thonë... Kulaci pjekit qatë natë. Po, kulaci, po, kulaci pjekit qatë natë. Po. Edhe sërodin dhejt, po, qatë ditë. Me qka zakonisht e shoshroni kulacin? Pa, diqka kështu tjetë, veç kulacin? Jo, buke, këta në kulacin e shoshrojmë se, që më thonë, tash e kemi, jemi thotë, nuk muj me anë me diqka, se këtë në gjonët e kemi thotë, adhe në ma shumë e perime. Aha, se tu me mishna, me sene, nuk jojmë se imi thot, qatë dit e bojmë thot. Qatë dit do me thonë nuk e përdar një ushime. Nuk e përdar një ushime, po. Kulaci bëhet atë ditë kur ju keni me hangër bukën thot, pa e përzim me ushimet ose mishin, përveç perimeve. Qa është ato. Pasulin e... Pasulin e ojmë e bojmë thot ata, se s'ko mish, e ojmë ata, grunin e bojmë me shqeqer, që e qisëm shqeqer, edhe e ojmë atë ditë. A ditë të më thënë gruni përdoret në cilësinë amëlsirës? Po, cilësinë amëlsirës, po e kemi traditë që më thënë që është gruni që përdoret edhe mili, gjatë jetën që kena me angër. Po, të më thënë e festoni normalisht si kur gruni që e marim edhe bukën prej saja dhe sa ditë ju zgjatë kjo fest të më thënë me gatime, me gjana apo vetëm një ditë mbuloni? Me gatime e me gjona zgat një dit, i bojmë kret, qa dit kret gjonët që dhënë... Prodhimet e shpis, po. Prodhimet e shpis, po, i bojmë qa dit që kret... Kalnit, po, kret. Kalnit, e pamë dhe edhe gjatë kohës dhe risa përgatitet e demonstruat atje, kalnit ishte prej gjangut mishit e zira, po? Kalnit janë zine... Janë dzine me kom të vichit, me ishna kret, i zimi 2-3 dit ato, edhe ato mas 2 dite, marrën edhe i rinzim, edhe i kohen. I qesëm qatë langën e që kanë shuaja bre ashti, mishin që kanë shu, e qesëm ato në për tinqira dhe e kohen, e që to cupët e mishin që janë në për ta, i qesëm kapak, edhe ude e qesëm në për ta. Ja dhe janë i qashtu të stofta? Po, jo, po, i lojnë muftof, ato ngrinjën tani. Bënë si formën e lokumët? Po, si lokumët, bravo, qashtu, po, qashtu të ojnë. Mirë, na po e presim, derisa të piqet buka, edhe po vazhdojmë me festën, ne i urojmë shnet dhe ta festoni gjatë e gjatë këtë festë. Falim njërës për josh, shola. Do të vazhdojmë mish pra me festën tutje, jemi në festën e buzmit, pra këtu në zëmë të hasit, dhe do të vazhdojmë me gatimet e tjera që i kam përgatitur në këtë festë, së si vjetë për herë të parë mbahët dhe synon të jetë tradicionale kjo festë në zëmën e hasit dhe festa e buzmit. Shofim më pasaj. Mirë se vjenë, qëka po vjenë? Po vjenë me djeve, me sika, me grone, kalamashe, me tanat mirë të zotit. Ajde mirë se vjenë, për shumë.
kotë mirë e zotë e shpisë. Mirë se vjenë, qka po vjenë? Po vinë me burra, me gra, me djemë e me qika, me dhanë e me mështjera, me grunë e kalamaqë e me tanat mirë e zotë. Hajde mirë se vjenë. Shpresoj që u nda të kënaqur, pra e pam festën e buzmit dhe pam shumë gatime tradicionale të kësaj feste, pat pra një diçka të veçantë të kësaj feste. Unë uroj gjithë ju që të keni shëndet dhe të festoni gjatë e gjatë. Ne ritakohemi sërish të shunën e radhës me kuzhina jonë dhe me një emision festiv. Gjithë mirat, shëndet, paqit gjithmonë dhe urime festat.